Përmes përfaqësuesve nga Parlamenti i Vendit Anëtar të Detit të Zi, janë angazhuar prej kohësh për të lehtësuar tregtinë dhe investimet. Në një takim të zhvilluar në Tiranë, përfaqësuesve të këtyre vendeve, ju bë ditur se Shqipëria po lehtëson procedurat dhe po unifikon ligjin për investimet. Asambleja e kësaj organizate i thret vendet që të marrin masa për të përshpejtuar miratimin e legjislacioneve, për të përmirësuar infrastrukturën, komunikimin, për të përmirësuar dhe për të siguruar investimet të huaja dhe vendase, por njëkohësisht edhe për të shmangur ato që ne themi tatimin e dyfisht. Shqipëria do të hartojë një ligj të unifikuar investimesh, ligjin për investimet strategjike dhe investimet e huaja. Në të njëjtën kohë, për të përmirësuar klimën e të bërit biznes, Shqipëria është angazhuar të lehtësojë procedurat. Ky është takimi 49 i Komisionit të Çështjeve Ekonomike, i përbërë nga përfaqësues parlamentar të vendeve të Detit të Zi.